Mirë mbrëma, janë këto lajmë të orës 20, ja dhe kërë titujt. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka graduar sot 7 oficerë në nivele më të larta të forcës së sigurisë së Kosovës. Me këtë rast ai tha se këto avancime po ndodhin në prag të transformimit të kësaj force në ushtri. Gjykata themelore e 5 ka liruar nga akuza për vrasjet rënë Nasser Pajazitin. Ai akuzoi për vrasjen e Donjeta Pajazitit në 2015-ën. Pamjartë e saj e konsideruan vendimin padrejsi të madhe. Ministri i Drejtësisë Abelard Tahiri ka njoftuar se ka përfunduar rishikimi i kodit penal të Kosovës, sipas asaj është në përputhje të plotë edhe me standardet evropiane dhe shënon një hap përpara në reformimin e drejtësisë. Drejtoria e Arsimit të Komunës së Prishtinës ka kërkuar nga mësimdhënësi që të mos pranojnë dhurata nga nxënësit në ditën e mësuesit 7 marsin, ata mund të marrin vetëm lule dhe asgjë tjetër. Organizata Zëri i Romëve Shkallinëve Egjiptianëve me sëlinë në Graçanicë ka shpallë konkurs për të gjithë kryetarin më miqësor të Romëve. Kushdo që del i pari do të përfitoj fonde si komunë, ndërsa fituesi shpallet në fillim të prillit. Super ofertë në Komodita Home. Të gjithë dyshekët Komodita me 50% zbritje. Komodita Home. Ndjehu komod. Nasser Pajaziti u shpall fajtor sot, por jo për vrasjen e kushërirës së tij. Burrit nga Strelci i Deçanit u shqiptua dënim për armbajtje pa leje, për një afat që tashmë e ka kaluar në paraburgim, por vendimi të gjykatës nuk i besoi fare familja 24 vjeçares që ishte gjetur në mal e qelluar me dy plumba në kokë. Me akuzën për vrasje të rënd të martën po ullet në gjykatore, por të njëjtën ditë Nasser Pajazitaj nga këto do të deli lirë për këtë vepër penale që i vijet në barë. Gjykata themelore në pej e liroj atë nga akuza për vrasje në Donjeta Pajazitajt nga fshati Strelc. Komësia më tha rritë dhe këshmua me të vetën provë aktin kërësor vrasje në Donjeta Pajazitajt. Për të zbardhur të vërtetën janë bërë ekspertizave në Turqia, Amerikë. Bile në veturën e të akuzuarit ishte gjetur një fije floku që ishte dërguar për ekzaminim në SBA. Nuk i përket ADN-s, as nuk ka lidhje me ADN-s, as me akuzimin. Kështu ky gjykim nuk i dha zgjidhje enigmës se kush e vrau me dy plumba në kokë 24 vjeçaren Donjeta Pajazitaj në nëntorin e vitit 2015 në Bjeshkët e Strelcit. E kjo i irritoi familjarët që ishin në sallë. Se ato është me ka rëtu të shumë nuk ka mund me të rëgjëstu me. Kështu edhe përfundoj seanca ku kishte shumë forcat e siguris, por nervoza familjarve vetëm u rritë edhe më shumë. E dëshpruar është edhe ëma e Donjeta Pajazitajt. A kene sa, a kene, pe i zotë, jo. Ndërko vendim të drejt këtë e quajti avokati të akuzuarit. Provat materialit të cilat gjinden në shkresat e landes e tregojnë pa pajisin e të mbrojtur tim. Me gjithë këtë, Nasser Pajazitaj nuk shpëtoi pa një ndëshkim. Ai u dënua me 2 vjet e 4 muaj burgim për veprën penale armbajtje pa leje, por këtë dënim tashmë ai e ka vuajtur sepse kaq kohë ka qëndruar në paraburgim. Ministria e Drejtësisë ka bërë ditur se ka përfunduar rishikimi i kodit penal të Republikës së Kosovës dhe nga sot është në fazë të konsultimeve publike. Ka qenë vetë shefi i këtij dikasteri Abelard Tahiri, ai që nëpërmjet llogarisë në Facebook ka njoftuar se projekt kodi penal i Republikës së Kosovës bazohet në parimet kushtetuese të shtetit të së drejtës, të barazisë përpara ligjit të drejtësisë në caktimin e fajësisë dhe të dënimit, si dhe konsideratës më të lartë të parimeve humane. Ai ka ftuar të gjithë që me qëllim të transparencës së procesit dhe ngritjes së cilësisë së përmbajtjes së këtij akti të japin kontributin përmes propozimeve dhe sugjerimeve deri më datën 13 mars 2018. Kryesuesi i Këshillit të Gjyqësor të Kosovës Nehat Idrizi është krenuar sot me integrimin e veriut në kuadër të sistemit të drejtësisë së Kosovës, por gjatë raportimit para Komisionit për Legjislacion të Kuvendit të Kosovës ai tha se mbeten sfida numri i madh i lëndave, transparenca dhe plotësimi pozitave. Kryetari i Komisionit Albulena Haxhiu tha se me procesin e dialogut lidhur me integrimin e gjyqtarëve serb është bërë njohja e gjykimeve të strukturave paralele të Serbisë, por askush nuk e ka bërë këtë publike zyrtarisht.
Në gjykatën themelore të Gjakovës u dha sot fjala përfundimtare në rastin Bellanica. Aty prokuroria kërkoi dënim për Fatmi Limajn, por akuzat hodhën poshtë nga vetë ish komandanti UÇK-s dhe avokati i tij. Drita Hajdari nuk e di se kush i vrau Ramiz Hoxhën e Selman Binishin me 2 tetor të 1998-s. Kjo prokurore e prokurorisë speciale tha se perceptimi është se vrasësit ishin pjesëtarë të UÇK-s. Por ani pse e pranon se nuk e di as kush dha urdhër për këtë vrasje, ajo me përgjegjësi komanduese e ngarkon Fatmir Limajn. Fatmir Limajn me rastin kritik nuk ndërmori asnjë veprim në drejtim të parandalimit të krimit për të cilin kishte dijeni se është duke ndodhur. Pasi që krimi kishte ndodhur, ai nuk ndërmori asnjë veprim për zbulimin e kryesve të këtij. Prokuroria Hajdari zuri në gojë dhe ish krerët e UÇK-s që në këtë proces gjyqësor ishin dëshmitar. Si pas saj, ata treguan indiferencë totale ndaj vrasjes e 2 civilëve, duke shtuar se lufta UÇK-s po keq përdoret. Tendenca për t'i fshehur krimet pra pa një lufte të drejtë, paraqet asgjë tjetër për pas një përpjekje për të ikur nga përgjegjësia penale. Por i bindur në pafajsi është vetë i akuzuari. Limaj pati reagime sidomos në lidhje me përgjegjësinë komanduese që i vihet në barë. Pa identifikuar raportin e pror Varc nuk ka përgjegjësi komanduese, as kujtë më fut me të tjerë në ime diskutë. Dhe da që këtu, kjo dhe për përgjegjësi komanduese përkon, për dhe njerës, e kushën atër njerës, nuk e dinë, e kushën atër vras, nuk e dinë. Ndërkohë avokati i tij është i bindur se këtu u akuzua njeriu i pafajshëm. Ligjet ndërkombëtare dhe ligjet vendore nuk lejojnë që të akuzohen dhe të dënohen njerëzit e pafajshëm. I pranishëm në këtë seancë ishte edhe Nuhi Binishi, vëllau i Selman Binishit të vrarë. Ky tha se nuk bën me gisht ndaj askujt, por tha se është i gëzuar se ky proces gjyqësor dëshmoi se vëllau i tij nuk ishte bashkëpunëtor i regjimit serb. Ndërkohë familjarët e Ramiz Hoxhës munguan në këtë seancë. Aktgjykimi për këtë rast do të shpallet të premten. Një ngjarje që ndodhi gjatë luftës në Kosovë bashkoi sot përsëri një grup të njerëzve. Shumantar të këshillit për varrimin e familjes Jeshar u takua në 20 vjetorin e epopes UÇK-s. Kufomën e Bas Shabanit edhe të homëzët që kanë qenë pikrit të shtirën në këtë pozitë. Ende i ka të fresk të kujtime të këshia të 20 vjetve më parë. Rifat Bejta nga Skenderaj ishte pjesë e këshillit për varrimin e antarëve të familjes Jashari, që ishin vrarë pas 3 ditë luftimesh, më 5, 6 dhe 7 mars në 1998-ës. Ky kujton ditën e 9 marsit, kur gjatë gjithë natës kishin ruajtur 59 trupa të pajet. Nebi Ferizi dhe Naser Kaçkini kanë ruajt tërë natën, kufomat për më smi hongër qatë. Këtu edhe kishin identifikuar viktimat e plagët e tyre. Detyra ime ka qenë përshrimi jashtë me kufomave. Qysh ka qenë gjendje? Ka qenë gjendje e të mërshme ka qenë. Këta të dy shumantarë të tjerë që detyr kishin varimin e jashareve, këtë martë bën homajët e këvarezat e tyre në përvjetorin e 20 popesë UÇK-s. Ende i mbajnë në mend ditët e vështira, kur në dhimbje e në nënkërcënimin e armëve nga ushtria e policia serbe, po i varrosnin heronjët e prekazit. Rrëthim ka qenë me autë blindë dhe me kredit ato, dhe ka qenë presioni, kanë thonë sa më shpejt mi varros, përsa pas, ose kena me që mi varros dikon me grepu. Por anisë një pjesë kufomave ishte varrosur 10 marsin e 98-ës, ato uri varrosin një ditë më pas. I kena revarros edhe shumë i cënkreti këshin shtipët prapë. Këta thonë se pavarësisht kërcenimit nga ana e policisë serbe, procesi i rivarimit ishte zvaritur qëllimisht. Kjo për një arsye. Erdhe në agjensit e huja, e pon pamin, e pon realitetin. Veç këtyre kontribut në vendosjen më të regull të jasharajve në përvare, dhanë edhe djetra qytetar nga pjesën ndryshme të vendit. Aqif Shehu dhe Mevlyde Saraci i solën 56 arkivole nga Gjakova, e dikush u kujdes për hapje në varezave. Në këtë përvjetor kujtimet e ti për Adem Jasharin i Rëfeu edhe ish ushtaraku shqiptar Ylli Mici, a i foli në Infomagazin për periudën kër Adem Jashari dhe grupi nga Kosova kryenin ushtrim me ushtarake në Shqipërin vitin 1991. Mici tha se sa erdhje në Kosovë kujton Adem Jasharin sa ishte gjallë dhe marrëdhënien e punës nga viti 1991. A i tha se Adem Jashari dhe burra tjerë nga Kosova që ushtronin atje ishin të dalluar në stërvitje. Mici ka thënë se Adem Jashari nuk e hoqi pushkën nga supi prej kosë ushtrim me ushtarake në Dajt deri në rënjën e tij dhe familjes së tij.
Komandanti legjendar kujtoi sot me homazhe te varre dhe kryeministri Ramush Haradinaj, ndërkaq lideri i vetëvendosjes Albin Kurti në prekaz tha se për lirinë e Kosovës u plijuan tre brezat familjes Jashari sepse e dëshën tokën më shumë se sa jetën. Lufta në Bënbashk e në Liri sa her vjen marë si Ramush Haradinaj vjen në prekaz të ndëroj atë që bëri komandanti legjendar Adem Jashari për vendin. Kështu ndodhi dhe mëngjesin e kësaj të marteje. I shoqëruar edhe nga varësit e ti, shefi i qeverisë fillimisht bëri omazhe në kompleksin Memorial Adem Jashari e më pas u prit në kullën e familjes nga krye familjari Rifat Jashari. Ky i fundit pos falëndërimeve për kryeministrin pati edhe mesazh. Shfrytëzoi rastin t'ia uroj gjithë shqiptarëve këto festa të morsit, edhe inshallah gjë e keqe mund jetë nuk na ndodh, inshallah gjithmonë jemi bashkë. Jemi vigilant që ta qojmë Kosovën për para. Por vetë kryeministri nuk u deklarua para medjeve. Lavdi, faleminderit Baqeri. Faleminderit shumë. E para varit e Ademit u përkull edhe kryetari i Levizjes Vendosje Albin Kurti. Ai këtu vendosi kurora lulesh, ndërko që ndëroj me para kalim edhe të rënët e tjerë të familjes. Në prekaz, para dy dekadave, tre brezat të jasharajve u flijuan për të ardhmen dhe për neve. Hamza dhe Ademi bashk me Zarifen, Hidajeten, Adilen, Feriden e Selveten luftuan dhe u sakrifikuan sepse e deshën lirin dhe tokën më shumë se jetën. Për krah Kurtit ishin edhe disa nga deputetët e televizjes, por edhe aktivist nga qendrat e ndryshme të Kosovës. Presidenti Hashim Thaçi ngriti në detyrë 7 oficer të FSK-s në cilësinë e komandantit suprem. Ai gradoi 2 general major dhe 5 general brigade, e në mes në këtyre të fundit ishte edhe një grua. Kolonelja Irfete Spahiu ngrit në detyrë. Komandanti suprem i FSK-s Hashim Thaçi të martën i dha gradën e generalës së brigadës. Me këtë, ajo mori edhe postin e komandantës së komandës së doktrinës dhe stërvitjeve në FSK. Bashkë me të, në këtë grad u ngritën edhe 4 kolonel të tjerë. Në këtë ceremoni, FSK-s ju shtuan edhe 2 general major. Si forcë e sigurisë e gatshme për të marrë përgjegjësi shtesë, ajo gjithmonë ka nevojë për kuadër të reja, por përvojën e të sapo graduarve që me angazhimin e tyre e kanë sjellë forcën e sigurisë së Kosovës në prag të transformimit në forcat armatosura të Kosovës. Presidenti tha që foli edhe për një të ardhme pak më të largët. Do të punojnë që forcën tonë, ushtrinë tonë, ta integrojnë edhe në NATO dhe bashkë me tërë forcat paqëruese do të kontribuojnë në ruajtjen e paqes dhe stabilitetit në rajon dhe me gjërë. Shefi i shtetit u mbur me FSK-n për të cilin institucion tha se tashmë është bërë forcë moderne, shumë etnike me standarde të NATO-s. Kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, ka mbledhur sot në Prishtinë të rinjtë e partisë së tij si një piknisje të procesit të brendshëm zgjedhor. Në një tubim në sheshin 21 në Prishtinë, Veseli tha se rinia ka qenë prisje e proceseve të mëdha në vend. Ani po ashtu. Kërkoj falje. Në një tubim në sheshin 21 në Prishtinë, Veseli tha se rinia ka qenë prisje në proceset të mëdha në vend, po ashtu ka qenë dhe shtylla kryesore e PDK-s në rrugtimin e saj politik. Kryetari PDK-s tha se Kosova ka shënuar të arritura në këto 10 vjet shtet, por shtoi se të rinjtë e këtij vendi meritojnë shumë e më shumë. Ai u ka bërtirë të rinjve që të angazhohen për një proces transparent, por shumë më shumë për të ofruar në vizionin e PDK-s të rinjtë në Bankën e Kosovës. Ndërkësh Lidhja Demokratike e Kosovës ka mbledhur këshillin e ekspertëve në përbërje prej 80 vetave. Shefi grupit parlamentar Abdullah Hoti ka thënë se këtë veprim e kanë bërë për të përgatitur platformën e re qeverisë, pasi ai pret që së shpejti të ketë zgjedhur në Kosovë. Hoti ka thënë se këshilli i ekspertëve nga fusha të ndryshme kategori statusore, pra organi i LDK-s që funksionon prej 8 vjetësh. E ka thënë se ky organizim nuk lidhet me zgjedhjet e brendshme të partisë. Hoti ka treguar në Infomagazin se shpejt ata do të thrasin dhe forumin e gjithë deputetëve të LDK-s për të marrë përvojën e tyre prej periudhave të ndryshme. Edhe në fund ai ka thënë sekretari i partisë Isa Mustafa shumë shpejt pritet që të kthehet në vend pa dhënë ndonjë datë të saktë.
para prakisht Abdullah Hoti dhe Vjosa Osmani kanë takuar edhe Jan Hecker, këshilltar për politikë të jashtme Angela Merkel. Sipas komunikatës nga LDK-ja në takim është diskutuar për sfidat e brendshme të Kosovës në tema të ndryshme si sundimi i ligjit dhe për çështje që lidhen me politikën e jashtme, siç është dialogu me Serbinë. Sipas LDK-s, Republika Federale e Gjermanisë dhe kabineti kancelares Merkel i rikonfirmojnë mbështetjen për Kosovën dhe aspiratat eurointegruese. Hecker ka takuar paraditë dhe kreun në parlamentit Kadri Veselin, temë kryesore këtij takimi ishte edhe demarkacioni i kufirit me Malin e Zi. Delegacioni gjerman ka kërkuar nga kosovarët që të miratojnë në parlament ujdin e arritur me malazeset. Të njëjtën kërkesë e kanë edhe një grup i studentëve për parlamentin e Kosovës, bile këtë kërkesë të tyre ata do ta bëjnë nesër edhe nëpërmjet protestës që do të mbahet para kuvendit në orën 12. Kuvendi ende nuk ka caktuar datë, por studentët po duan që ai të mblidhet sa më parë. Bile edhe ta marrë unanimisht vendimin e shumë pritur për ratifikimin e marrëveshjes së demarkacionit me Malin e Zi. E këtë kërkesë do ta bëjnë përmes një proteste të ftuar për të mërkurën. Tash sa vite kemi mbet pengi kësaj marrëveshje, jemi izolu dhe domethënë si student, si një grup i studentëve që nuk i përkosëm ndonjë organizate caktuar, jo qeveritare, pa dirigjime politike, pa ngjyrime politike, jemi organizu. Pjesëmarrje në protestë deri më tani kanë konfirmuar mjaft studentë dhe atë nga universitete të ndryshme. Në bazë të rezultateve që i kemi pas në 2 mbledhjet e kaluara, duke marrë parasysh se kemi pasur shumë njerëz të interesuar, po shpresojmë që nesër ka me pas edhe shumë a shumë njerëz të cilët kanë me ju bashkë në gjithë protestës. Me gjitha të thirje në këtë organizim po bëhet edhe qytetarve. Dhe gjithë më shuarit profesor shëqëri civile që të mblidhemi para në sheshin Skënderbe, që zëri jonë të dëgjohet edhe branda mureve të kuvendit të Kosovës. Protesta studentore pro demarkacionit do të mbahet para kuvendit në orën 12. Kuvendi i Komunës e Kamenicës ka emëruar sot nën kryetar për komunitete Bojan Stamenković. A ishte emëruar nën kryetar pasi arriti që të fitoj 14 vota pro, 3 kundër, nësa 8 asamblisë kanë abstenuar. Lajme për Klan Kosovën e ka konfirmuar vetë Stamenković, i cili ditë më parë ishte bërë lajmë ja për shkak të një keshkuptimi se a i takon subjekti politik listës sërbe. Një person me emër dhe mbi emër të njëjtë është antar i listës sërbe, teksa kishte shkaktuar keshkuptimin në opinion se i njëjtë është emëruar nën kryetar i Komunës së Kamenicës, todh hequr nga Qendron Kastrati i Lëvizjes Vendosje. Një organizatë juqeveritare ka shpallur një konkurs interesant. Ata do të zgjedhin kryetarin e komunës më miqësor të Romëve, mirëpo ka kritere të caktuara për ta marrë këtë epitet. Secili prej kryetarëve të komunave të Kosovës ka shansin që të ketë edhe një epitet tjetër. Këtë mundësi të parëve të qyteteve po ofron organizata Zëri Romëve, Ashkalinëve dhe Egjiptianëve me Selinë Graçanic, që prej 1 marsit ka shpall konkurs për kryetarin më miqësor të Romëve. Veçse ata që janë mësuar kësaj gare duhet të plotësojnë disa kritere. Duhet me pas artikuj, lajme, raporte, dokumentacione, protokollume, fotografi, dhe më thonë gjithë shka që ata kanë bë aktivitet. E kush do që deli pari në të, do të ketë edhe privilegje. Me a fonde, me realizu projekte, këtë ras nuk përfitojme që komuniteti Romës, komuniteti Egjiptian apo Ashkali, për përfitojnë gjitha komunitetet. Përzgjedhja e kryetarit fitues do të bëhet nga një juri e përbër nga zyrtar të Bashkimit Evropian dhe antar të organizatës VORAE. E pjesëtarët e 3 komuniteteve në fushë Kosovë veç se kanë të preferuarin e tyre. Më shumë pas dëshirë me pas borimin, se borimin është ma në të qenë me neve të bashkëpunu. Na gjithmonë e këna përkra borim Berishën, me gjithë se ka qenë gjithmonë ofë komunitetit edhe ka koptu brengat e komunitetit shumë më mirë. Pavarësisht preferencave të këtyre qytetarve, fituesi do të dihet tek në fillim të prillit. E po në të njëjtin muaj, fituesi i kësaj gare nga data 9 deri me datën 12 prill do ta përfaqësoj Kosovën në javën Rome në Bruksel. Kisha ortodokse sërbe ka dhe një provokim të ri për Kosovën. Mediat në Beograd raportojnë se ata kanë bërgati ndrimin e emrit dhe do quhet Kisha ortodokse sërbe Patrikana e Pejës. Ky është propozimi për kushtetutën e re të Kishës ortodokse sërbe, shkruan Novosti. Edhe kreu i ortodoksë sërb që do të ketë titull 3, ai do të quhet kryepeshkopi 5, mitropoliti Beogradit dhe Kralovacit dhe patrik sërb i vendeve bregdetare. Ndryshimet në emrin zyrtar të kishës sërbe shpjegohen me dëshirën
që të forcohet lidhja me selinën e saj historike në Patrikanin e 5, por edhe me Kosovën e Metohin si pjesë më të rëndësishme të juridiksionit saj, shkruan gazeta serbe. Kushtetuta sugjeron që kreu i ri kishës serbe të zgjidhet në Patrikanin e 5, ndërsa si mundësi për selinë kishtare parashihet Beogradi ose Mitrovica e Sremit. Zhvillimi ekonomik në pjesën veriore të Kosovës ishte temë debati në qendrën mediale në Çaglavicë. Aty pjesëmarrësit u pajtuan se në veri mungojnë investimet, por nuk u pajtuan për planet që ka qeveria tashë tutje për këtë territor. Ndajnë mendim të njëjtë se në pjesën veriore të Kosovës nuk po investohet sa duhet, por ka diçka me të cilën zëvendësministri i zhvillimit rajonal Rasim Demiri nuk po pajtohet me afarisin nga veriu Rade Utvich. Është për të ardhur keq se si me marrëveshjen e Brukselit mbi 40 milionë euro janë paraqitur të investohen në komunat veriore të Kosovës, por në realitet, secila prej këtyre komunave nuk ka marrë më shumë se 250.000 euro nga këto para. Mirë po, Demiri insistoi se veriu i Kosovës është në fokus të qeverisë. Ministria e Zhvillimit Rajonal në bugjetin prej 2 milionësh që ka për vitin 2018 e ka një plan që të bëjë një ekuilibër të ndarjes së parave për projekte kapitale, por që në plan të parë është veriu i Mitrovicës. Këto diskutime u bën të martë në qendrën mediale gjatë një debati ku panelistët folën për zhvillimin e ekonomisë në veri të vendit. Këtu foli edhe Jovana Jakovjelić nga Instituti për Zhvillim Territorial nga Zubin Potoku. Ajo tha se në këtë vend nuk ka zhvillim të qëndrueshëm ekonomik, duke kërkuar krijimin e një fondi për komunat në veri të vendit. Ndaj një vendimi të qeverisë për të ndarë 1 milion euro për të paguar rrymën e shpenzuar në veri, paknaci ka shprehur Spashku. Këtë reagim sindikalistët e arsimit ja dedikuan në veçantim ministrit financave Bedri Hamza, i cili në takim me përfaqësuesit e Spashkut në kabinetin e kryeministit Haradinaj deklaronte prerazi se ligji për statusin e punëtorëve të arsimit shqip të Republikës së Kosovës për vitet 90 ka vështirësi të procedohet në parlament se nga se nuk është bërë planifikimi i kostos buxhetore në ligjin e buxhetit. Në komunikatën e Spashkut thuhet se ky 1 milion i ndar po rrymën e harxuar nga serbët në veri është gati sa gjysma e shumës që do duhet ndar që të niste së zbatuari këtë vit ligje për statusin e punëtorëve të arsimit shqip të Republikës së Kosovës për vitet e 90. Ministri i Arsimit shoqëroi mbytyshje kot të pritën antar të Komisionit Parlamentar për Arsim, ai ka refuzuar që të raportojë lidhur me përjashtimin e Agjencisë Kosovare të akreditimit nga Regjistri Evropian i Sigurimit të Cilësisë Arsimit Lartë. Përjashtimi ishte pasojë e vendimit të ministrit mbytyshje për shkarkuar bordin e AKA-s, që sipas i u bë për shkak të një sër shkeljesh. Mbytyshi nuk i ishte përgjigjur ftesës as më 2 mars, edhe pse fillimisht kishte pranuar se do të raportonte, mirë po më pas pati refuzuar duke thënë se janë duke shqyrtuar me kryeministin Ramush Haradinaj situatën e krijuar në HR. Drejtoria e Arsimit në komunën e Prishtinës u ka dërguar nga një letër të gjitha shkollave ku ka kërkuar që mësuesit të mos pranojnë dhurata nga nxënësit në ditën e mësuesit 7 marsin. Drejtoria e Arsimit Jonus Alije ka thënë se më 7 mars mësimdhënësit e të gjitha shkollave në kryeqytet mund të marrin si dhurata nga nxënësit vetëm lule. Ky vendim u mor pasi Drejtoria e Arsimit nuk dëshiron që të ngarkojë buxhetin dhe ashtu shumë modest të prindërve të fëmijëve, të cilët me rastin e 7 dhe 8 marsit kanë sjellë edhe dhurata jo të lira për mësuesit e tyre. Kjo drejtori ka kërkuar edhe nga prindërit që ta respektojnë këtë vendim, derisa ka uruar të gjithë mësimdhënësve festat 7 dhe 8 marsin. Nën kujdesin e komandantit të Kforit Salvatore Kuoqi, sot u mbajtë një takim i grave ku u fol për sigurinë e tyre. Nikoqiri tha se janë të gatshëm të mbështesin iniciativa që ndihmon gratë e prekura nga keqtrajtimi dhe dhuna. Njëri nga dhunuesit pente çumshin e saj dhe nuk ja jepte mundësinë ta pente fëmijën e saj. Disa nga historitë grave që përjetuan dhunë seksuale nga forcat sërbe gjatë luftës në Kosovë, Feride Rushiti po i ndajnë me pjestarët e Kforit. E para tyre që eftuan të flasë në konferencën për gruan paqën e siguri në Kosovë, drejtoresha e qendrës për rehabilitimin e viktimave të dhunës tregon se u përball me gojat e lashe që të trajtohen institucionalisht. Para kryesore ka qëndruar tek organizatat e grave për ta më mbajtë zërin e këtyre grave gjallë. Për këto probleme është i informuar mirë dhe komandanti i Kforit, Salvatore Kuoqi, Nikoqiri i tubimit të grave për të biseduar mbi sigurinë e gruas. Keq
Shtrajtimi i gruas është problem ndërkombëtar, sidomos në vendet e përfshira në luftë. Ne jemi të trajnuar për të ndihmuar edhe në situata të tilla, të ju japim zë organizatave që trajtojnë problemet e këtyre grave. NATO e KFOR-i ka programe të veçanta me të cilat përkrah avancimin e gruas. Por dhuna në familje që meshkujt e ushtrojnë ndaj grave është një problem tjetër, e cila nuk po arrin të menaxhohet përkundër ligjeve në fuqi. Policia e Kosovës po mundohet që me shtimin e punësimit të grave në këtë institucion ta luftojë më mirë këtë dukuri. Duke inkuraju viktimat e krimit që t'i denoncojnë kriminalet, ta mposhtin frikën. Nga rjeti i grupit të grave u numëruan edhe disa sfidat të tjera me të cilat përballet gruaja kosovare. E para është papunësia e lista vazhdon. Çështja e arsimimit, shëndetësia. Flasim tani për ata fëmijë që kanë nevojë për lokoped, por këtë shërbim nuk e kanë në shumicën e shkollave dhe për këtë për herë dytë në Prishtinë është organizuar një konferencë ndërkombëtare nga Kolegji Hajmer dhe Instituti Evropës Juglindore për politika shëndetësore dhe sociale. Një pjesë e madhe e shkollave kosovare nuk kanë ekspertë logopedisë e bile asnjohuri për të. Andaj Kolegji Hajmer dhe Instituti Evropës Juglindore për Politika Shëndetësore e Sociale organizuan konferencë për terapinë e gjuhës dhe të folurit. Pjesë e saj ishin student dhe ekspert vendor e të huaj. Teknologjia mund të ndihmojë njerëzit që për ndonjë arsye nuk mund të komunikojnë. Ka disa hardware dhe software që së bashku përbëjnë ndoshta mënyrën më të mirë për të përkrahur personat që kanë nevojë të shprehen. Disa teknologji të tilla edhe u prezentuan, mirë po ato më të avancuarat, nuk ka në Kosovë. Ekzistojnë vetëm pajisjet e thjeshta, që njihen letër, fotografi ose gjana tilla. Ekzistojnë edhe disa vende, disa aparatura, por jo që shfrytëzohen atë sa duhet. Të themi drejtën, teknologjia është pak më e kushtueshme. E nëse bashkohen kuadri e teknologjia, kryetari shoqatës e autizmit, një herësh edhe prindi fëmis me autizm, thotë se këta të fundit do të mund të bënin mrekullira. Nëse një fëmije me autizëm ju ka ofru një loj komunikimi, a i ka kalu edhe në gjenia, apo në zhvillus të shëshris tonë. Kjo është hera dy që përorganizohet një konferencë e tillë, teksa Petrit Beqiri, drejtori i Kolegjit Hajmer, theksoj se këto janë shumë të nevojshme për vendin tonë. Zëvëndës Ministri Infrastrukturës Recep Kadriu inspektosot disa prej segmenteve rrugore, në të cilat ka pasur shembje të dhëut si pasoj rreshjeve. Destinacioni i parë i inspektimit që ishte tuneli rrugës M2 në Mitrovic, duke kërkuar mirëkuptim nga qytetarët për gjendjen e cila është krijuar, Kadriu tha se Ministria e Infrastrukturës do të marrë masat e duhura këtyre ditëve në mënyrë që të sigurohet sa më parë infrastruktura rrugore në këtë pjesë. Ata inspektuan dhe rrugën pranë liçenit ujmari në Zobin Potok, për të cilën Kadriu tha se do të merre masat e duhura për sigurinë në komunikacion. Kthehemi në Prishtinë dhe do të flasim për rrezikun që shkaktoi shembja një pjese të murit të një objekti që është në mbrojtje të trashëgimisë kulturore. Pas inspektimit situatës, u vendos që një pjesë e tij të rrëzohet që të evitohet rreziku dhe pasaj të shihet mundësia për investim në restaurim. Gjamat e veturës u thyen, por për fat të mirë nuk pësoj askush. Krejt kjo ndodhi si pasojë e shembjes së një pjese të murit të këtij objekti, i cili është në mbrojtje të trashëgimisë kulturore në rrugën Xhemail Prishtina. Në vendin e ngjarjes dolën policia, zjarfiksit e inspektoriati komunal. Rrëzimi i tij i shqetësoi banorët. Që me pas do fëmia apo diçka këtu ishin në vend i kishlon. Nëse nuk mirë mbahet, aja shumë më mirë mund rënë. Sa aja rrezikon edhe kalimtarin, edhe qytetarin, edhe gjithçka që është e mundshme. I shqetësuar është edhe Fitim Gjata, i cili po pretendon që është pronari këtij objekti. Sipas tij, vite më parë i është dhënë leje nga Instituti për Mbrojtjen e Monumenteve që të investojë në këtë objekt, por që nuk është lejuar nga komuna. Kom qit kërkes për ndërtimin e këti objektit, po mos lejimin e komunës ka ndodhë kjo domë. E aty doli edhe i pari Prishtinës Shpend Ameti, i cili sqaroi se ky objekt është në kontekst gjyqësor mes dy pronarëve. Jemi me fat që nuk ka pas ndonjë dëm më të madh,
në këtë rast dhe është mendoj mesazh edhe për institutin, po edhe për neve si komunë, që të punohet më shpejt në mbrojtjen e këtyre shtëpive të vjetra. Me dakordimin e komunës dhe institutit për mbrojtjen e monumenteve, u morë vendimi që një pjesë objektit të shëmbët me qëllim evitimin e rrezikut për qytetarët e më pas të investohet në restaurimin e tij. Kjo nuk është hera e parë që kjo ndërtesë pson dëme. Vite më parë ajo ishte djegur, por që autori i vënjes së zjarrit nuk u kap asnjëherë. Dale botu për një qas. Edhe një dy nga titujt e këtij edicioni. Gjykata themelore e 5 ka liruar nga akuza për vrasjet rënd Nasir Pajazitin. Ai akuzoi për vrasjen e Donjeta Pajazitit në 2015-ën, pamjaltë sa e konsideron vendimin pa drejtësi të madhe. Drejtoria e Arsimit Komunës së Prishtinës ka kërkuar nga mësimdhënësit që të mos pranojnë dhurata nga nxënësit në ditën e mësuesit 7 marsin, ata mund të marrin vetëm lule dhe asgjë tjetër. Pas pak ndiqni sport në orën 21 ju pret zona B, ndërsa për informacione më të shpejta tashmë keni portalin klangosova.tv si dhe na gjeni në rrjetet sociale. Faleminderit që jeni zgjodhur Klan Kosovën për të informuar. Mirupafshim dhe shikim këndshëm.